Problemi me qenë Endacak kërkon një zgjidhje në nivel të rajonit të Pologut, ku do të përfshihen të gjithë nëntë komunat. Në këtë drejtim është vendosur që në të ardhmen të ketë një qendër të përbashkët rajonale në territorin e komunës së Bëvenicës. Komunat që janë pjesë e rajonit të Pologut në të ardhmen do të punojnë që të jetësojnë këtë projekt, që do të ishte një zgjidhje afatgjate për qenë Endacak. Kryetari i komunës së Zhelinës Blerim Sejdiu nënvizon se në mbledhjen konstitutive të qendrës rajonale për rajonin e Pologut, trajtimi i qenëve Endacak ka që një ndër pikat kryesore. Qendra Endacak do të lotësohen në komunën e Bëvenicës dhe aty është gjetur lokacioni, është i vendosur nga gjithë komunat, ku qendra Endacak do të drejtohen pranë mënyrë posaçme dhe profesionale aty. Do të grumbullohet qendër grumbullimi do të jetë ajo dhe trajtimi. Deri më tani vetëm komuna e Gostivarit, Tetovës dhe Tearcës janë marrë me këtë problem, por sërish në rrugët e Pologut hasen qenë Endacak që rrezikojnë jetën e qytetarëve. Lidhur me këtë projekt pritet që në të ardhmen të merren masa konkrete. Problemi në vetë është se deri më tani ende nuk është bërë asgjë në lidhur me zbardhjen e dyshimeve se qenë Endacak sillen nga Shkupi apo qytetet e tjera të Maqedonisë së Veriut.